Fol pak për përjetimin e kësaj gare të parë. Gara ishte shumë e bukur, terreni është mjaft i bukur sepse Shkodra ka itinerare dhe male shumë bukura. Gara ishte tepër e fortë për shkak të rivalitetit të ekipit të Kosovës dhe gjithashtu dhe ekipi Vllaznisë. U mundova për vendin e parë, por sportisti i ekipit të Kosovës ma mori metrat e fundit dhe i dyti. Si e pret ditën e nesërme? Nesër është një etapë më e gjatë se e sotmja. Unë jam sportist i rezistencave, do me thonë i distancave të gjata dhe shpresoj nesër një vend i parë. Ku qëndron sfida e këtij viti në këtë trofe? Çdo vit është bërë si histori, do me thonë Kupa Agim Tafilit. Unë jam fituesi shumë herë i Kupës Agim Tafili dhe është nder sepse Agimi është një ndër sportistat më të mirë dhe më të spikatur në kohërat e tij për fitoret dhe për rezultatet e larta që ka dhënë për sportin e çiklizmit. Edhe diçka e fundit, në maj do të jetë akoma më e rëndësishme turi i Shqipërisë, ë? Po përgatitesh dhe çfarë synimesh? Po, gjithë këto aktivitete që po bëjmë edhe garat që kemi para turit të Shqipërisë janë për arsye që edhe ne si sportistat të ngrejmë nivelin e performancës që në turin e Shqipërisë, se turi i Shqipërisë është edhe me ekipe të huaja dhe shpresojmë për fitore. Vjet arritëm dy vende të para, një në Shkodër dhe një në Vlorë që e fitova unë. Dhe këtë vit shpresojmë ekiporen, vendin e parë domethënë si kombëtare dhe fanellën e verdhë shpresojmë.